Emil Zola, romani Gjerminali. Në mesin e viteve 80, të romancieri e drejton vë në konfliktet politike. Disa herë, mjaft të të kësaj kohë. Ndërkoha e njëhet me teoritë të ndryshme që gjenë pasyurimin e tyre në romani Gjerminali i vitit 1885. Në skicat e romanit, autori shkruante, Romani je për e voltën e punëtorve. Shqoqëria me një të shtyrë nga e cila paprit ma skërcet me një fjalë, lufta e punës me kapitalit. Këtu që ndronë e gjithë rëndësia e librit. Aji, si pas me tim, tregon të ardhmen, ngrë një qështë që do të bëhet qështëja ma aktuale në shekull në njëzet. Gjithësesi, tretimi i problemit dhe konkluzionet që nëzjerë shkrimtari, maj vullën e pikpameve të ti shoqërore dhe estetike. Në këto roman, Zolaj, si kurse më parë më parte këpijetoria, u jebë vënd të madhë tablove të gjëndje së vështirë të punëtorve. A i tregon, se si vite të gjata pune e privime shë e kishin sakatuar familje në minatorit ma Të gjithë janë të gjymtuar nga puna mbinjerëzore dhe uria e përditshme. Pune minatorit është quardej në gradën e fundit të poshtërimit. Në syte Zolajt, edhe revolta nuk mund t'i ngrej moralisht minatorët e ashpërsuar. Ata jepen si një turm e çuar deri në gjendje gjysmë shtazore, një turm që vepron në saj të instiktit të uris, Çorrazi. Autori shkruan: Kjo ishte fantazma e keqe e revolucionit. Në këtë mbrëmje të përgjakur në fund të shekullit, ajo i tërhiqte të gjithë si fati i pashmangshëm. Por do të vi dita që popullit anima pa fre do të endet në përrug dhe do të derdhë gjakun e pasanikve. Do të pres kokat, do të derdh arin nga arkat e përmbysura. Po kështu do të lurin grad dhe burat. Do të kërcëlojnë nofullat e veta që unë gjasin atyre të ujkut. Po atë zhele, po ajo përplasë e sandalesh prej druri, po ajo përzjeri e frikësh me trupasht të fëllichur, me remurtaje do të përfshi botën e vjetën e i kacafytjet të egrë. Kush mund të afrenoj e ta udheqë këtë turën? Shkrimtari nuk gjen njerëz dhe parti të afta për ta bërë këtë. A ky mosbesim rrjedh qëndrimi i ti tij për buzës kundrejt luftës politike. Zolaj e kundron këtë përrua të një marshimi barbar. Po në të njëjtën kohë e ka frikë. Në Rumaninë janë paraqitur përfaqësues të rrymave politike në lëvizjen punëtore. Kredistët, posibilistët, anarkistët, por autori është një lloj indiferentizmi shpreh ndaj tyre si ndaj pjësharit, si ndaj rasonerit, ashtu dhe ndaj suvarinit. A i par pëlqehu e tjenin, sepse a i, hë për hë, nuk është i lidhur me asjen nga grupet politike, por dhe e tjenin, si pasmendimit autorit, është që farë mish i huaj në trupin e masës punëtore, një nëzitës i saj aksidental. Me gjithëse, është i sinqert në bindjet e veta, e tjeni është ambicioz dhe në roman shpesh në nënvizohet distancimi ti Prej kësaj kauze. E njëta gjë ka ndodhur me ndonë shkrymtari dhe me rasën erin, dikur minator tani përnar pjetorje dhe me plusharin një ish punëtor, duke shkuar në Paris për punë partije, e tjeni mediton për teorinë e darvinit, me ndonë se thelbi i gjërave është lufta e të fordve dhe të dopte. Do të kthehet ose jo e tjeni në një plushar. Forca e brëndshme masës e minatorve do tjetoj pavarsish për e ti, Kjo forcë unë gjanë farave të gondzëve, apo embrioneve. Autori beson se për hirë të ligjit të përgjithshëm të jetës, ajo do të gjallërohet vetë vetiu, pandim nga jashtë. Skenat masive të gjerminalit të rëmbejnë me madhështina vete pike. Me gjithë se në to, del vetëm një tur me verber që vepron me tamina. E tjene nuk është as paku dhe hegjës. A i shkrihet nga lave pa përmbajtur e revoltës së minatorve. A i vetë e kuptonë se është i pafuqishëm për para në gjaldës instikteve të turmës. A jo vëvunën e vetë të gjitha në gjarive dhe skenave të romanit. Bota e pronarve del nga figurat e pjestarve të familjes Greguar, të drejtorit hënë e tjerë. Greguarët nuk i quanin punëtorët të liqë. Ata ma di u qenë mirë njohës atyre që mundoheshin në minjera për të siguruar një jetër e hatshme. Greguarët vetë A të nëpunuar mjaft para se të pasuroheshin në minjerë. Indimonit të varfrit janë prinder të kujdes shumë, kanë një vajz të mirë. Por valja e mjerimit vërshon dhe në jetën e tyre. Pamundur të vendosin do të drejt përshimin në gjëndin e kryuar, ata i gjenë për e tyre për gjëndin e vështirë dhe vuajtet e punëtorve të minjerave të qëmyrit tek shoqëria që ndodhet diku në Parisin e largët duke nisur nga pikpamjet e veta, Zolaj disa herë paraqet konflikte të përjetshme psikologjike. Kjo duket për shembull në figurën e administratorit të minierës, i cili vuan nga dashuria pa përgjigje në një kohë kur punëtorët vuajnë nga skamja dhe puna prej skllavi. Në një letër Zolaj shkruante se më këtë ai që orvatur të vinte mbi padrejtinë e përjetshme të klasave, vuajtjen e përjetshme të pasioneve tek punëtorët, shkrimtari gjen djenja e pasionit të thella. Humanizëm të vërtet. A i pasionon në detaj e lindjën e solidaritetit në thellësi të minierës. Forcimin e ti në skenat e grumullimit të grevistëve, në skenat e shpotimit të shokve të mbuluar nga dheu. Pas shëmbjes, të gjithë minatorët transformohen, vendosin të sakrifikojnë gjithë shkavet tëm që të shpëtojnë shokët që nuk mundët të dilin në konga nga në toka. Ata harruan grevën, ma dje dhe më ditjen. Mundo mos i paguanin fare. Ata rezikoeshin vulletarisht, sepse shokve të tyre u kërcënoj vdekja. Me kërkimet elementit njerëzor, shpirëtëror, tek mundor ishtë lidhën gusht figura e Katerinës. Në rrugon makarët, hasemi shpesh me bartës të filozofisë së gëzimit të tjetuarit. E tilë është Karolina, tek paraja, Po shkrimtari nuk ke shpjegon këtë qëndrueshmëri morale. Ai ka qef të besoj se në këtë rast veprojnë ligjet e pakundërshtueshme të natyrës, për hir të të cilave ruhen fara të shëndosha të jetës që duhet të japin në të ardhmen filiza të shëndosh. Katerina, sikurse dhe Zherveza tek Pietoria, qëndron pranë këtyre personazheve. Edhe ato i karakterizon gëzimi e ekzistencës. Fati i Katerinës mund të kishte qenë një lloj me atë të Zhervezës. Por Katerina, me gjithë jetën e vështirë, nuk rënohet shpirtërisht. Ndjenjat e saj të thithin me vet me vetitshmërinë e tyre. Megjithse në trupin e saj shfaqen shenjat e degenerimit, ajo ka ndjenja të njeriu normal, një naivitet fëminor prekës dhe natyrshmëri. Katerina gjithmonë është gati të nënshtrohet kushteve dhe njerëzve, por në thellësi të shpirtit, ndërron për diçka të, të bukur e njerëzore që do t'i sillte kënaqësi e lumturi. Ajo është të dobët dhe nënshtruar, por kur shavalit të pambrojtur i vërsule turme e minatorve të tërbuar nga inati, i zjojt në shpirt djenja një protestet të thellë. E do e tjenin dhe kërkon të arruaj dashurin e vetë me tërë bukurin e sajtë të pastër. Për problemin e punës, Zola i mbanë qëndrim të dy fisht. A i mendonë se stuhia e verbër e lëvizës populore, mbanë në vetë vetë një fort shkatëruese, Ky potenciali fuqishëm duhet të përdoret për ta shndruar botën. Romani patriotik, Shpartallimi, mbyll epopën sociale. Romani i fundit i seris, Doktor Paskali, më 1893, ju dezolajt për të argumentuar pikpamjet e veta për trashëgimin. Heroi i këtij romani i mbështet shpresat në rrjedhjen e urtë dhe në instancë të fundit të drejtë të jetës edhe i është bardës si filozofisë të gëzimit të tjetuarit, të cilën shkrimtari e nëzjen nga ligjet biologike. Në veprat e kryuara, pas rrugon makarve, Zola i shtron një problem që prokupon gjithë e më tepër, problemin e drejtimit të më të zhvillimit shëqëror, problemin e rrugës dhe të prirjeve të njëriu në jetë. Kjo duket në ciklet tri qytete, të cilët janë të viteve 1894-1898, dhe katër u ngjit e vitit 1899. Tri romanet e ciklit të parë, Lurdi Roma dhe Parisi, bashkohen nga figura e Pierre Fromanit, që në kërkim të së vërtetës kalon tri etapa të evoluimit të vetë shpirtëror, që shënohen pre figurave simbolike të tri qyteteve. Parisi është roman për konfliktet e mprejta shëqërore. Këtu jepet ka cafytja e vrajsh të kundështarve politik dhe mbi të gjitha njerëzimi i cili shkon përpara. Në romanin Puna të ciklit 4 Katër ungjit, Zola i predikon pikpamjet e bashkëpunimit midis punës, kapitalit dhe talentit, si rrugë për zgjedhjen e kontradiktave shoqërore dhe për përparimin shoqëror. Në qoftë për teorinë letrare të Zolait shpesh janë shprehur mendime të kundërta, krijtaria e tij letrare është çmuar qysh herët. Historiografia e sotme letrare, sidomos komparatistët, Duke e vendosur në pozicionit të ndryshme atlasin letrar të gjysmës së dytë të shekullit në të mëdhjet, e mbajnë si një nga dukurit madhore të letërsis botërore të kohës. Zolaj është një artist tablosh të gjera shëqërore, prandaj është e shën që a i taquan të vetën pasues të realistve, pararendës, veprën dhe të cilve ka brojtur nga kritika dhe një gruese, her duke, duke u mbështetu në teorineve të artistike, e her duke u shmangur asaj, me vepër në vetë a i vazhdon traditat e prozës realiste franceze, traditat e stendalit, të balzakut dhe të floberit.